Të nderuar teleshikues të televizionit Shenja, pikërisht të emisionit Sofra e Iftarit, mirë po, sot kemi një sofrë tjetër, sofra e Bajramit. Atëherë, mos të zgjasë më tepër, dua që t'ju falimderoj sinqerisht në emrin tim, në emër të kuzhinierit Nezhvedinit, në emër të gjithë stafit, kamermanëve, producentit ton, burimit, gjithë televizionit Shenja. Ju faleminderit që na ndoqët tër kohën, na keni shkruar, na keni mbështet. Ju faleminderit shumë. Atëherë, ishte një muaj i bekuar, të cilin e prita me shumë gëzim, por do kemi mall shumë për të nesër. Atëherë, sakrificën që e bëm për ta madhëruar Allahun. Dhe dash Zoti që këtë sakrificë që e bëm të na shpërblen, të na i pranoj agjërimin, të na i pranoj lutjet, të na i pranoj gjitha ibadetet dhe gjitha veprat e mira. Inshallah, në ditën e gjykimit na i zbardh fytyrat dhe zemrat kur dalim para ti. Edhe unë desha të ndërlidhem. Inshallah, Allahu na i pranon krejt lutjet, ibadetet, gjatë muajit Ramazanit. Njësoj shfrytëzoj rastin të falenderoj gjithë miqve, dashamirve që na dhanë përkrahje të parezerv. Kishte edhe komentet mira, edhe ndonjë jo bashkë mirë, ne gjithmonë i pranojmë ato si të mirë fillta. Gjithë shokve, miqve, ku më shifshin, më jepshin kurajo, veçanërisht duhet ta potencoj angazhimin maksimal të këtyne djelmoshave me në krye Burim Bilalin, i cili pak në lotë, ama hajdo t'ja farim se sot është ditë Bajrami. Ashtu që ju uroj një ditë Bajrami, dhe është Zoti edhe shumë bajrame t'i presim bashkë me familje tona, me të afërmit tonë, në mirëqenje, begati dhe harmoni. Amin, po ashtu edhe në emrin tim, urime festën e Bajramit, gjithë besimtarëve musliman kudo që janë, paqja dhe mëshira e Allahut qofë mbi ju dhe familjet e juaja. Për sonte, për sot, konkretisht se unë sumë me sonte, sonte edhe si në mbeti si klishe ajo, son, për sot, si zakonisht për sofrën e Bajramit, përgatitet oris me mishpule ose me mishqenqi. Ne sot para pam oris me mishqenqi, në basi va kemi sjaru shqyquesve tanë në një emision para prak të iftarit orizi, unë desha edhe një sen të ashtoj pasi është Bajram, edhe një taf Elbasani se njëherë një natë thash u kam borç një sjarim, sot do të shfrytëzoj rastin bashkë me atë, edhe një taf Elbasani. Do të kërkoj falje që ju ndërpres. O, mirë po, mirë se vjeta. Ndëgjova tavën e Elbasanit, me që shumë emisione keni gatuar specialitete, receta nga më të ndryshmet, nuk më kara rasti që të shikojmë për safërmi se si do të gatuhet një tavë Elbasani. Për ndryshe, me fatë festa e Fitrit Bajramit, Zoti që u shpërbleft mundin dhe agjërimin, me fatë dashurë për juve, festa e Bajramit. Për shumë vite, faleminderit, faleminderit të nderuar shikues, jeni mësuar që të më shihni nga një kënd tjetër të studios, sot ndrova pak edhe unë në pozicionin dhe vendin. Është dashur që një muaj resht unë të prezantoj një farë mënyre programin e Ramazanit, në kuadrë të programit të Ramazanit, gjithashtu dhe sofrën e iftarit me dy personazhet e mrekullueshëm, zotrin Nezhmedin Veqirin dhe Severxhan Elaçin. Mirë po, një problem me që për një muaj resht është dashur që vetëm të ndëgjoj erën e ushqimeve që përgatiten me kaq shumë delikatesë nga kuzhinieri jonë i mirë njohur dhe sot jam u dha rasti edhe mua për këtë ditë të madhe, për këtë ditë feste, të vi dhe unë të shijoj dhe të shikoj edhe nga afër se si që... Të me kukurosh këtë kuzhinën edhe ashtë... Faleminderit shumë, faleminderit edhe për jua dhe t'i pengoj pak sa. Me që sa po erdha unë si duket
Nisit blojë. Filloj të blojë. Edhe lëngu i mishit nëse nuk gaboj. Sevi, ke qenë do me thënë e gatshme që gjdo dit të muaj të shenjtë Ramazanit të nazbukurosh edhe më tepër ekranet tona me sofrën e iftarit. Qka mund të ndash konkretisht i me neve dhe me shikuesit për këtë përvoj? Qka mund të ndash nga kjo eksperiencë? Atëherë, ishte e vështirë. Vërtet ishte e vështirë për shkaku se tani vetëm se po kam një farë rol tjetër, por edhe një obligim. Falë kamermanëve, falë producentit burimit, dua të përmendi pa tjetër, po ashtu dhe gjithë televizioni shenjat të cilët më mbështetën, dhe faktikisht unë e ndjenja sikur si një obligim, edhe thash, duhet e eci para se as një njeri nuk ka lindi ditur. Më thot, me ko... Gradualisht me ko. Me ko mësohen shumë gjëra, kështu që provova edhe unë... E sfidova vetën edhe ju. Shpresoj se në tardhme do të bëhet edhe më mirë. Pa tjetër. Me që edhe pse ke pasur shumë përvoj me kamerën, me objektivin e kamerës, mirë po në një profesion krejtësisht diçka tjetër, dhe jam e bindur që nuk ka qenë ai problemi kontakti me kamerën, sa e ke pasur atë një lloj përgjegjësie me që ti përballesh me një profesion të ri për herë të parë, mirë po ke qenë mrekullueshme. Nuk e them atun, do të thënë flasin të gjithë edhe shikuesit. Zotri Nexhmetin, nuk ka pasur ditë që kamera, do të thënë, kam pasur rastin që do të kapim rolët, ose i lodhur, ose i bezdisur. Vërejt shumë qartë se punën e kuzhinjerit, do të thënë, punën e gatimit, e bëni me shumë pasion dhe me shumë dashuri. Jo, vetëm gatimi, çdo punë, ose bëni me dashuri, ose hiç mos e bëni. Unë do të shtoj edhe diçka. Shtoj edhe diçka. Unë seriosisht, jam dje shumë e lumëtur me këta njerës këtu. Deshës deshte, kjo ekip... Të japin energji pozitive. Po, ekip do të shpërndohan energjin shumë pozitive. Ju faleminderit, Djema. E tash, nisi të vasqaroj një herë receptin, më ndoj do të vazhdoj. Do me thonë, kemi 4 koka vesë. Për sot, më thonë, keni darë. Tava bëhet dikundi për 6-7 personë, në basi është Bajram, do të kese vend për asit, preferohet të hajt më pak se njërësit ma shumë i ubin baklavave, sheqerpareve. Edhe normal, me që një rutin në një mujore, nuk kemi ngrënë mëndjes, pak sa është vështirë që me një herë të adaptohemi. Po, ta torpedojmë luksin. Do me thënë, 4 koka ves, i thim, edhe 2 si kos. Kure kemi fjallën të kosi, pa tjetër të përmendi Alpin. Si dhe ti ta shfrygjoj edhe një rastin, ti falenderoj sinqerisht sponsorët tonë që kanë qenë me të vërtet të devotshëm, në kanë shërby pa rezervë, në kanë dhonë për krahje, do me thonë Alpi, Bajra, Mishtoria, Nuro, Perfetto, Proficom Plus, krejt. Edhe shumë të qirë që nuk do të harëm që në fund të emisioni, do me thanë mos në angele diçka mangët, me që e meritojnë të gjithë, me që kanë kontribuar edhe shumë. Po, vetëm edhe në të kësha dashur ta falemderoj, butik Unira, i cili... është kujdesur për veshën time, i cili vërtet më ka bërë të ndjehem shumë rehat dhe shumë komot. Falemderit shumë butik Unira. Do me thanë, ngellëm edhe disa të qirë, mirë po... Në fund të emisionit, nuk do të hajrojmë, jam e bindur me që do të nga kujtoj. Sevi, ke qenë gjatë gjithë kohës edhe në përgatitjen e ushqimeve dhe normal ke pasur edhe tëftuar. Pa. Tëftuarit mysafirët që sa do pak e kanë zbukuruar dhe më tepër sofrën e iftarit. Kanë qenë mysafirët të mamë ashtu si që duhet të jenë mysafirët e në kasë për në Ramazan. Pa. Ndë do t'ja mundu që mësafirët t'jem pjesa më e madhe. Kolegëve të mirë, po kam dashur që edhe t'jen njerës, do më thot që nuk jam ftyra publike ose
Kam pas një anvise, kam pas një student, kam pas... Por që ka është ma e mira pastaj, do në të bisedat, ju ka pëlqyer shumë emisioni, ideja, i kanë kuptuar mesajët e emisionit, dhe më kanë thonë, sevi të lutem vazhdo se vërtet emisioni shumë i mirë dhe ka mesaj shumë të mirë. Kanë betë knaqurë, Ajo më gëzon, ajo më gëzon më tepër. Që të jep edhe më tepër kurajo dhe normal, që të shtynë edhe më tepër të punosh dhe të duash edhe këtë profesion. E ke menduar ndonjëherë para se të futesh në botën e medjave, faktikisht në botën e televizorit, e ke menduar ndonjëherë këtë punë që jeni duke e bërë? E keni menduar ndonjëherë? E keni dashur ndonjëherë ose asesi nuk e keni imagjinuar? Unë kuzhinën e kam edu. Unë thotë, e du shkaku se kur bëj diçka, unë du të eksperimentoj. Bëj diçka që nuk është ajo receta, këtonë, hullë diçka më tepër ose... Edhe gjithmonë dalin shije, do të të ushim shumë i shishëm. Do të në angazhoj dhe zotë Flibeqiri tani, po. Unë mendova që sot do t'jem pak më lirë, faktikisht këto orë. Po, vetëm duhet të asjerojnë edhe shikuesve tonë të nderuar. Zakonisht, tava Elbasanit bëhet me mjell të thjesht, unë shkova një alternativ tjetër, me mjell të kolombojt, pak misrit, qohëm një shije tjetër, duhet pak ma, si edhe disa kombinime shtes, do me thonë, para prakisht, për orizin e pregadita e lajta për para, qepën e kemi vumë, është e kamarat në gjyren e vetet duhur, do me thonë mund t'ja shtojmë orizin, edhe të vazhdojmë me specialitetet tjera. Është e vështirë që çdo ditë të ndash dhe të mendosh se çfarë do të gatuash? Që jo? Është e vështirë? Ajo është pak më... Zotri Beqiri, juve gatuani edhe në shtëpi? Asi. Asi. Kuj? Ja kam vërë edhe unë këtë pite. Nuk gatuani në shtëpi? Jo. Po sot, këve ta nuk keni përgatitur asgjë. Shoqen e kam mirë gatuese, gaton super. Edhe i knaqët, jam. Tujnë ekipi që fiton nuk ndrohet, edhe unë nuk du. Asësi ka në dhe. U a fali me që e keni merituar, du me thëmë, ditën e Bajramit të jeni i lirë faktikisht dhe të shioni pak më te për këtë fest, mirë po prapë se prapë ju zë sheri, si themi edhe neve, për që të gatuani edhe për neve dhe normal dhe për tëftuarit që sevi do t'i kemi në pjesën tjetër të emision. Unë, kërë e pyetët se a keni problem për të vendosë se qëfar do të gatuani. Këtu janë në pytje shijet të ndryshme, ka dikush nuk e hanë qepën. Si për shembul, Lushi nuk e hanë qepën. Po, dhe ka preferenca të ndryshme. Po, dhe do të me pas kujdes. Vetëm e mora një shembul. Edhepse, gjithë mund ka kërku diçka që neve t'ja përkujtome, ose ndo një ushqim që e hamë më tepër, kuptan? Shia e njerëzve. Sot këtë ditë faktikisht edhe vinë dhe vizitojnë familjarët, normal kemi pasur edhe misafirë pak më tepër, për ne të gjinisë femërore, është pak sa e lodhshme, kjo ndërsa për me shkujtë vetëm shiojnë ushqime të mbëlsirat, ndërsa ne është dashur që të zgjojmë edhe shumë herët për të bërë përgatitjet e para për mëngjesin e Bajramit. Jo vetëm për atë, po presin edhe shumë gjana tjera, do në thotë jo me hekuros, jo këto shkojnë me herët në gjami, pas ta jo dreka e Bajramit, pritja e mysafirve. Mirë po është një knatësi. Edhe pse e ke pa pas taj? Gratë për sëri, sa punojnë, prapë janë shumë atë freskëta sa burat. Burat të mamë këthejhe, në ke pa, ajë se pak po pushoj, jam lodhës. Ndoshta vetë natyra e jonë është e tjilë që mund t'i përbaloj, dhe me thënë, këto punë, dhe ndoshta kemi më te për durim neve për disa punë se sa meshkujt. Tani, përveç tavës Elbasanit, dhe orizit me... Do të pregatisim një salat edhe një supë.
prej partnerit tonë. Mjaftojnë, do me thënë, mjaftojnë shofë si? Për këtë drejt. Si? Neçko, do e bëjmë si kur si në emisionet e Ramazanit? Tani do e pyesim, isi shajna edhe ec. Po, zgjedhe. Ta bësh për zgjedhjen e supës. E një supë, apo? Po. Do të është çorba e sultanit, supa e gjelit, supa franceze, supa mbretërore, supa... Do me thonë, unë e kam këtë privilegje që të zgjedh një gjell, apo? Zakonisht neve në Ramazan ashtu e... Po, po, ashtu e bënim. Kështu që... Atjerë, do me thonë, do të bëj për zgjedhjen e kësaj që... Çorba e sultanit, po. Do shta kërkom pak më tepër për punë, jo, që nuk duhet kërkom. Paraprakisht të zbutet edhe me ujë. Mirë po, do të mundohemi që edhe ne t'i ndihmojmë. Vërtet kemi kalu shumë bukur. Ta ndajmë, do me thonë. Ato emisionet e... E kaluara, e Ramazanit. Po. Janë... Nuk e di. Janë disa momente të cilat do të mbesin gjithmonë kujtim. Kujtimi më i bukur. Do thotë përvoja ime e parë, miqtë mi të dashur, të sinqert, ajo që ndodhte te këtu edhe prapa kamerave. Është një kujtim vërtet shumë i bukur. Mbres lënës, është mëse e vërtet. Ne qko? Urna. Do të mungon? Pa tjetër, pa tjetër. Unë e di se po. Unë shumë me njëri tjetërin. Vërtet e them shumë sinqerisht. Kemi kalu shumë bukur. Ani, do t'a bëjmë takë kohën po. Ndo njëtë në basë orarit. Dhe të mësoj një përsëri, apo? Të gatuash ndo një specialitet më të vështirë. E ke provuar ndo njëherë? Që të sfidosh vetën, mirë po në kushte jo shumë të mira. Asë një specialitet nuk është i lehtë. Edhe që kjo nuk është i lehtë, nëse nuk e bonë me seriozitet nëse nuk e kapën. Po janë, si të temë, në oncat janë pytje. Ku gjonë tjetër nuk ka, po shemë një të ftekë. Qatë të brionë të temi, nuk ka ndo një filozofi tjetër. Marron të kanë matrat, nanat tona që gatojnë shpi, se sa biftekën ta pregatitish. Shumë lehtë është biftekë, është mishin më i butë, më i asi, më i shtrikë, më i pasër. Shumë 2 minuta me një, 2 minuta, po... Problemi është diri sa të sjellisht e zgarë. Para pregatitja, është pak më asi, nuk ka ndo një filozofi. Të në vetëm le të eksiston dashurin dhe i gatimit, edhe s'ka barierë. Thonë shpesh që gastronomia nuk ka. Gatimi është edhe një loj arti në vete. Dhe me thënë, pa që të kreativitet, po. Ideje që nuk mund çdo kush të jetë. Ju pak më herët para se të hymë në emision Sevi, tha diçka se çdo kush mund të gatuaj. E përsërisni, e pohoni përsërisni? Unë e thashat, në basi mund e mund, zdo kush mund e të. Për ndër po, i rinë basa asaj. Vetëm, unë mendoj se nuk duhet patur frikë. Po. Ose do t'a gaboj, ose... Shpeshe përkëm që edhe në emision, motra, thënë, eksperimentoni, bani, nëse një herën e partë nuk e qëloni, shien për së dytim e siguri, po mbaret edhe prej shtëpijakve, për njerëzve të shtëpisë, duhet, pa tjetër, jepja një kompliment, me gjithë se nuk është bo mirë, dija vlerën asë e nga, se sa e shoqës, tu e mirë, është bo... është mirë që t'japish edhe kurajo. Do t'a shef, se nëse ja ka hudhë te për krypon, do t'a shef, vetëm do t'japish një kurajo pozitive, qka nëse i thush, po shemë shumë e shoqës, po shumë e shoqës, jo, është pak si... Ma te për krypë, ma e mirë, e mirë. Po, dhe me thënë, është diçka që mund të përmisohet dhe gradualisht neve mund të mësojmë. Unë gjithë mund të mësojmë, nuk mund të nxjerrësh krypën, hudhi ma pak, mund t'i hudhish edhe ma te. Përsëri, po, është nëse vërtet, mirë, po unë kam një problem, personalisht, me që unë ha shumë krypë, faktikisht, krypë. Shleshët, si në të po. Njelmët, po, shleshët. E përdori shumë dhe kam pak problem, deri para disa viteve, ka pas raste që i kam lënë pa ngrënë, ose darkën, ose më ngjezin, shkaku i krypës së tepërt, dhe vendosa më në fund që ushqimeve as pak mos ju hedh krypë, dhe sa për vete... E di se nuk është e mirë as për veshkët, sidomos ato që kanë pa. As për sytë, mirë po, tani
Unë mendoj që se di pse krypa për mua është një mëlmes nëse më them se se di nuk mund ta zëvendësoj asnjëherë më asgjë tjetër. Mendoj në bazë krypës bazohem edhe tek shumë gjëra edhe në jetë. Se me që është krypa ajo që u jep ushqimeve shije, pikërisht është shumë e thjeshtë, është shumë e lirë dhe faktikisht edhe në jetë nuk do të thënë se çdo herë gjërat e shtrenjta, po japin shije. Ishte para disa ditësh në Facebook një status shumë interesant. Thotë gruaja si krypa, do të thonë ka nevojë gjithkundi tjetër. Një shok im e kishte komentuar, mirë, derisa janë si krypa, po kur bëhen si karabiber, çfarë çfarë bëjmë atë? Por atë bëhen i krypë, mos u bëhen i karabibera. Po, tani që jemi në përgaditje e sipër, zotrinë Xhmedrini, si duket ka edhe shumë punë për të bërë dhe shumë specialitete ka vendosur për këtë ditë të madhe, me që edhe neve jemi duke pritur mysafir, është fest. Mbani mend juve si e keni festuar Bajramin, flasim kur keni qenë fëmijë, jo tani. Ka ndryshuar kohrat për atje? Në çfarë aspekti? Na sqaroni pak atë metodën e festës që si keni festuar. Ne shihim, pritshim se atë ishte një skamje tjetër, thotë. Fëmijët të sotshëm i gëzojnë të gjitha privilegjet, për shembull, ishte gëzimi i madh, për shembull, do të vihej Bajrami, do të veshim këpuca të reja, tesha të reja, tash. Kështu fëmijët tanë për ditë i kanë, edhe nuk u vijnë interesant, për shembull, ishte me gjithë se gjenerata jeme, sa do kudo kemi pas. Nuk mund të ankohemi, ka gjenerata para neve, që ka qenë absurd një tatli, për shembull tregon të njerë një plak, një adhetari, moqën, një kalishta, me siguri e keni ndëgjuar tetovës, të të ndarës mund ti me e mba, në mend kemi shku për 2 kg sheqer dhe në Shikovic, 4 roga i kam dhonë. Vetëm të ketë tatli në ndarës mund ti me, në martesën ti me, shif. Do me thonë, kanë qenë disa absurde që sot s'mund t'i paramendojmë se mund t'je. Mirë po, edhe pse normal në ato kohra si që cekut edhe ju, si që thatë, kanë qenë pako më të vështira, me që nuk kanë qenë gjendja ekonomike ka që mirë sa është tani, edhe nuk ka pasur mundësi çdo kush që të festoj të mama shtu si çdo me një palë këpucë ose me një palë tesha, mirë po, mendoni sa ato momente kanë qenë momente më të pazëvendësueshme dhe më të paharuara, faktikisht më të lumtura. Shikon, unë besoj se po. Unë gjithmonë kanë qenë disa kohrat cilat me gjëra shumë të vogla ke ditë të gëzohesh. Do shto nuk ka pas shumë, por ka qenë një kohë që në mungon shumë. Fëmiria. Jo vetë mua. Të gjithë. Por ato e thonë edhe shumë të tjerë. Plas gjeneratat më të vjetra. Ndoshta, ka pas respekt pak më tepër. Më tepër. Dhe normal, edhe ajo mënyra festive, pak se si na kanë trashëguar, dhe me thënë familjarë, gjyshrit, sidomos. Neve që kemi pasur gjyshe, du me thënë atë atmosferën që ata si e kanë festuar Bajramin, ka ndikuar pak edhe tek neve që jemi rritur edhe neve atë frimë, se si duhet të festojmë Bajramin. Dërsa tani, si duket pak është zbe kjo mënyra e festimit, jo të këtë gjithë, mirë po flasë për gjeneratat e reja, të fëmite. Unë mendoj se është më tepër tek prindërit, se flasim për gjeneratën më të re. Atër, prindi është ai i cili duhet t'i flasë më tepër për traditat, për festat. Është një fest të cilën vërtet duhet t'a respektojmë. Një muaj po agjeron. Kjo është momenti, kjo është ai gëzimi. Dallojnë, do me thonë, krahinat dhe vendet dallojnë edhe shumë nga mënyra se si festohet Bajrami. Po, bashkë me interesoni, ja shemëll pjesa juaj, që unë po e baj një pytje. Qëfar ka dallim nga pjesa? Ja shemëll Shkupi. Të flasi për Gostivarin, me që unë jam bi Gostivari, ose të flasi për Tetovën, ose t'ja lë... E po atër kështu po e lëmë. Gostivari, Tetova. Shifë dhe unë jam nip Gostivari. Do me thëmë, i ndajnë përbojat. Po, vetëm të shofim këtë... Vasjarën qarë bona. Para prakisht kisha fërgu mish. Do me thëmë, mishi duhet para prakisht të fërgohet. Dikute 1 kg gjysë mish,
Mishi ishte I qafës, I burt I mirë. Do me thonë edhe këtë solucionin që e përziva me ves, me kos. Ndë I hudha edhe pak majdonos, tash do ta vem në furë. Mm-hmm. Dhe për sa minuta kjo do të... Tikundit e 40-45 minuta duhet. Mëndi do të nëzjerim edhe... Zakonisht që kështu bëhen së davan, unë duhet kam qejf pak ma, si tjese, ma si sot është dita pak ma speciale edhe specialitetit tjetë ma special pak, ti hudhim edhe pak kashkava. Do të bëhet me sigurin ma I shishë. Gjithë ka, ka shumë kështu... Qejf, do me shumë për të eksperimentu dhe të sfidoj vetën në ushqimet, apo? Dhe Sevi, tani të filloj unë të sqaroj pak për metodën e festimit në Gostivar, apo? Të ne si zakonisht, me që unë ka një kohë të gjatë që nuk marë pjesë në, në mëngjeset e bajramit, me që I takoj jam nuse diku tjetër dhe pres bajramit diku tjetër, mirë po mbaj mend shumë mirë dhe tani vazhdojnë, dhe më thënë, njëta tradit në mëngjes, pas I shtrohet dhe mëngjesi I bajramit, vindë dhe më thënë prindët Si zakonisht burat prej gjamije. Më intereson në sa ora në të shtrohet ajo? Në ora 7:10, diku 7:15, dhe më thëmë pasi kthehen nga gjamija. Po. Në atë edhe, po shtrohet? Po, me që është shumë e vërtet, disa shkon dhe më thëmë edhe të vizitojnë edhe vareza të afërmit e tyra. Mirë po, për fakt të keq kjo tradit, faktikisht pak është zbekove të fundit, me që të rinë nuk shkojë. Dhe pas I shtrohet mëngjesi I bajramit, dhe më thënë, fillimisht neve bëjmë bajram me njëri tjetrin, dhe shtrohet mëngjesi, ham mëngjesin, dhe me njëherë, diku ka ora 9, fillon, dhe më thënë, misafirët veç më të vinë, dhe normal, I shërbejmë misafirët me ëmbëlsira, dhe nuk qëndrojnë shumë gjatë, faktikisht tek neve 2-3 minuta, vetëm sa për të bërë bajram, dërsa në tetov, ishte diçka tjetër. Për atë jale, japë qatën, zotri veqimi. Zotri, ne të shkotë të nga tregosh? Për njësoj është tu, ishte vetëm kohës gjatë, ja rrijet pak ma te, për pijet një kafe. Më intereson, po, drekën, sa ora e honë? Nënë, të ne zakonisht. Nënë, në ora nënë, pasi dalim prej gjamije, falim namazin e bajramit, pa tjetar I kemi të shkrim të vareza familjare, të vizitojmë, dhe këndojmë të një jasin. Edhe prej aty, nisim. Përderisa është duke përgatitur dhe orizin, neve mbetëm tek tradita se si festohet në Shkup, bajrami Sevi. Po, po thuj se është e njëta. Ndoshta kësha thonë pak ajo sila ose dreka e bajramit, basen Shkup, Shkupi është I përzim, ka pjesë, do të thotë, që vinë nga Kosova, nga Tetova, Gostivari, Struga, Dibra. Ndoshta kisha thënë se pak a shumë, është, do të thënë aty po, është edhe ajo. Ka dikush që han drekën më herët, dikush që han në ora 12. Ceremonia shkon një lloj, do të thotë, mbasi kthehen prej xhamisë. Xhamia, po. Tek neve, do të thotë, ka disa të shkojnë tek varezat, po ka disa që vinë bajramin e sjellin me njëherë në shpi, fillojnë urimet me rrethet më të afërt, dhe normal pastaj dita e parë është e burrave, burrat shëtisin, burrat hanë baklava, burrat hanë gjithë qka. Dita e nesërve është e jona. Si duke të më thënë? Dita e dytë është e grave, e nuseve, shkojnë të nanat e veta, bia të nanat, O kjo nuk nga pengon në vetë që të supën të kishim për marit po. Po. Pa tjetër mirë po jaku e kam unë dhe me thënë supën, fakt është një qorpë. Po, qorpë është ka diferencë mes qorpës e supës. Për sa minuta, dhe me thënë sa duhet të presim neve ta një që... Tukundit e 40 minuta. Dhe me thënë 20 minuta. Dersa bëhet, po. Kjo është supë. Dhe janë në fund, jemi edhe tek sofra e bajramit, me që gati se një muaj ishte sofra e iftarit. Sot, për herë të pash, shiojmë dhe gjithë këto ushqime të përgatitura nga Zotri Beqiri, si duket ka haruar edhe diçka. Buka, më kryesorja. Më na mjaftojnë gjithë të ushqime të shishme, pa tjetër është edhe buka, apo?
Atëherë un ti do them, të provoj pak. Provo. Në rregull do të japësh një provoj vlerësim se neve. Pra mendoj domethënë filloj për herë të parë me mish. Dhe të shoh të shijoj për herë të parë dhe ushqimet e përgatitura nga zotëri Beqiri. Me të vërtetë janë shumë e shijshme. Pikërisht edhe unë kisha shumë dëshirë që të përgatitet edhe tava e Elbasanit, nëse nuk gaboj. Dhe ndjehem e privilegjuar që jam pjesë e këtij emisioni Sofrës së Bajramit dhe shijoj edhe unë e para tavën e Elbasanit. Ju lumshin duart. Ju boft mirë. Me të vërtetë është një kënaqësi për të gjithë ne që na u dha mundësia të shijojmë edhe sofrën e Bajramit këshu bashkë. Vazhdoni edhe shumë bajrama të tjera i festojmë bashkë. Vazhdoni, po. Përderisa jemi neve duke ngrënë, duke e shijuar. Ju mund bëni mohabet ndërsa unë. Si duket po Sevi është haruar. Mirë po Sevi ka edhe një detyrë tjetër. Atëherë shikues të nderuar, mos harroni se mbas kësaj sofre, neve do vazhdojmë përsëri me emisionin ton, ku do ketë edhe shumë mysafir tjerë. Edhe shumë të ftuar, pikërisht në këtë sofrën Bajramit, faktikisht ne jemi këtë emision, ju nuk do të mjaftoni vetëm me ne tre, mirë po, do të ketë edhe mysafir, surpriza po dhe befasi. U alëm, më miru alëm shikuesve që të zbulojnë dhe me thënë se qka do të mund të ndjeki në pjesën e dytë emisionit, apo? Po, pa tjetër. Atëherë, shihemi pas pak.